Shako Hoxha e ka pas shumë gabim atë statusin e vet në Facebook që ëndrra u bë realitet, se në fakt këtu realiteti u bë ëndërr. Dhe është vërtet një vepër nga ato që s'ka nevojë për fjalë. Fjalët janë të tepërta. Dhe fjalët e tepërta mund t'i thonë ata që bëjnë vetëm fjalë. Unë besoj që ky stadium është absolutisht një standard tërësisht i ri dhe jam i bindur që ky qytet për traditën e vet, për historinë e vet, për pasionin e vet, për sportin dhe për futbollin, e ka merituar prej kohësh, por rëndësi ka që e mori këtë stadium sot. Ashtu sikundër ju siguroj që nëse ky stadium është një spektakël, Arena Kombëtare do të jetë një super spektakël.